Rrini zgjuar, qëndroni të palëkundshëm në besim, silloni si burra, jeni të fortë. Një thirrje për qëndrueshmëri shpirtërore është Pali duke bërë te ky vargu 13 i kapitullit 16 që neve lexuam së bashku. Shkrimet na kujtojnë se jeta e krishterë nuk është një udhtim i lehtë, por një betejë e përditshme. Pali në fund të letrës së tij, e ndërsa e mbyll letrën parën e Korintasve, u jep Korintasve 5 porosi të fuqishme, si një komandant që përgatit ushtarët për luftë. Ashtu si një ushtar që nuk mund të flej gjatë betejës, as ne nuk mund të jetojmë në gjumë shpirtëror. Ne kemi një armik të padukshëm që kërkon të shkatërroj besimin ton, dhe ndaj Pali thot, jini vigjilent. Jini vigjilent dhe kujdes ndaj rrezikut shpirtëror. Vigjilenca do të thotë të jesh i zgjidhur ose i zgjuar dhe me sy hapur shpirtërisht. Tek e para Pjetrit, kapitulli 5 vargu 8 na thot, jeni të matur, rrini zgjuar, sepse kundërshtari juaj, djalli, sillet si luani vrëmbullues, duke kërkuar këtë përpi. Vigjilenca shpirtërore do të thotë të jesh i ndërgjegjshëm ndaj tundimeve, ose për tundimet. Tundimet gjatë gjithë kohës do të ndodhin. Nuk ka edhe nuk do ketë moment plotësie. Qoftë për të krishterët edhe për jo të krishterët. Djalli sulmon këdo. Kurse ushqimi i fortë është për të rritur, të cilët nga përvoja i kanë zhvilluar vetit për ta dalluar të mirën dhe të keqen. Ndaj Zoti i ka bërë që njerëzit në këtë lloj mënyre të ata shumohen, shtojnë, krijojnë familje me fëmijët. Perëndia na ka vendosur, ne babi im thot gjithmonë, jeni barinj thot për fëmijët. Perëndia na ka vendosur në barinj që të ruajnë fëmijët, të kujdesin për fëmijët, të ushqejmë fëmijët, të të ndihmojmë fëmijët që të zhvillojnë për të na mashtruar. Neve, pse themi neve nuk ka asnjë gjë falas. Çdo gjë e ka një çmim nga mbrapa. Çfarëdo që të jetë. Edhe Perëndia na ka dhënë neve falas shpëtimin, por dëshiron për neve që të jetojmë një jetë pikërisht të bekat dhe të perëndishme. Ndaj thot, unë ja dhash falas, por duhet të ndryshoni, duhet të qëndroni dhe të jetoni në këtë lloj forme. E ndërsa Pali i këshillon Korintasit për shumë gjëra, një nga gjërat që një nga porositë që ai nuk harron të thotë është pikërisht ky varg që neve do të shqyrtojmë së bashku. Pali thotë qëndroni të patundur në besim. Në Korint kishte shumë ide, mësime të rreme dhe ndikime pagane. Madje kishte edhe grupime njerëzish që thoshin që sepse Pali kishte një bekim të madh, po dhe një mallkim të madh. Ishte që ai kishte frymën e Perëndisë, ishte bekim shumë i madh, por gjithashtu kishte përgjegjësinë që të qëndronte zgjuar, që të kujdesesh për bagtin, për njerëzit që ai ndante fjalën e Perëndisë, ndaj gjithmonë ai rrinte zgjuar. Edhe pikërisht për këtë ai thot rrini zgjuar. Ne do të flasim për një gjumë shpirtëror edhe për të qenë zgjuar shpirtërisht gjithkohë. Ne nuk mund të bjem në qetësi, sepse në momenti që neve bjem në qetësi, Satani do na sulmoj fuqishëm. Gjëja më e shpifur mund të thuash që djalli është ulur kam kryqe dhe po kënaqet.
Nuk vdel me brinje dhe me të fuqe, si që shikojmë ne të Tom e Jerry. Që me ato flakërues, kështu edhe ha, qesh. Por, ai të pushton mendjen, pushton zemrën, edhe ti të vesh në dyshim çdo ngrem zërin, edhe bërtasin, edhe qofshin babait për fëmin, fëmija ndaj babait, burri ndaj gruas, gruaja ndaj burrit. Ne duhet kujtojmë këtë pikërisht këtë gjë. Që djalli po vepron. Edhe po kënaqet. Por ne na shikon në këtë lloj mënyrë. Sepse Perëndia, të ishte nga Perëndia, nuk do të kishte në asnjë mënyrë, në asnjë moment grindje zën, por do të kishte mirë kuptim. Edhe ky ishte çfarë po ndodhte në atë kohë me kishën në Korint. Kishin sul me gjithandej. Kishte njerëz që pretendonin një besim modern, që është edhe sot e kësaj dite, pa sakrificë, pa pendim, pa kryq. Pa sakrificë do të thotë që kisha duhet më bekojmë, se jam pa punë. Ka njerëz sot që thonë, unë jam pa punë. Vetët e prindit përplaset atje dhe të presit të marri pensionin plaka, edhe thotë, unë nuk po gjej dot punë, se po të gjeja punën, ja ti ndihmon, unë jam çuni vetëm, unë jam gocë vetë. Nuk ka dallim kjo. Po Efesianët kapitulli 4:14 thotë që të mos jeni më fëmijë të tundur e të hedhur sa ndej këndej nga çdo erë doktrine, por të jesh i konsoliduar me kam në tokë. Do të thotë të jesh dhe të kesh rënjë tek Perëndia. Të fton, fjala e Perëndis të fton që ti mos e ndryshosh besimin tënd sipas modës së botës. Bota pikërisht të gjëna thon. Da shkosh në kishte. Dhe besosh Zotit. Shiko puno aty ti. Po nuk po të thot në asnjë moment Bibla nuk thot, fjala e Perëndis nuk thot që mos punosh. Madje thot ai që nuk punon, ai dhe nuk ha. Por të gjithë duhet punojnë dhe të sakrifikojnë në familje. Për të qenë një familje e fortë dhe e shëndosh, për të qenë një kishë e fortë dhe e shëndosh, të gjithë duhet punojnë, të gjithë duhet të ndihmojnë, të gjithë duhet të sakrifikojnë. Sepse nuk mund të bëhet vetë. Pse është ajo shpreha që neve që pleqë tanë kanë përdorur, të punoj burrit bjeri me thas, gruaja në shtëpi me trast ose me luk, i harxhon të gjitha. Por nëse është një grua e mirë, do di ta menaxhoj edhe trastën, edhe thesin, edhe lukun kur e çon burrin në shtëpi. Edhe me kishën. Nëse neve nuk menaxhojmë, edhe të bëhet vetëm nga një, edhe të gjithë janë që të marrin thasën, e të marrin trastën, e të marrin lukën, nuk po themi mos të hap. Por të gjithë në të njëjtën mënyrë duhet të gjithë të ndihmojmë, të kontribojmë për të qenë të fortë. Hebrejnë kapitulli 10 vargu 23 thotë le të mbajmë të patundur rrethimin e shpresës sonë, sepse besniki është ai që na e premtoi, Perëndia. Ndërsa Efesianët 4:14 thotë që të mos jemi më si foshnja, të lëkundur dhe të transportuar nga çdo erë doktrine. Ka një kohë çdo kohë. Ka një moment. Nuk mund të sillesh ti si fëmijë 20 vjeç. Thuash që jam i vogël. 18 vjeç, thuash që jam i vogël. 14 vjeç, të thuash jam i vogël. Pra, në bazë të moshës, ty të kërkohet dhe kërkesë llogarie. Edhe në kishë. Në bazë të moshës, të maturisë, pjekurisë shpirtërore që ti ke, Zoti të kërkon llogari, që mos të transportohesh nga çdo doktrine, nga mashtrimi i njerëzve, nga dinakëria atyre si dhelpra, si arim që të janë ose si luan që të llabërojnë me gjithë rrobën. Nëpërmjet gënjeshtrave të gabimit, ka njerëz që janë arim, ka njerëz që janë luanër, ka njerëz që janë dhelpra, e ka njerëz që janë gjarprim. Që djalli i përdor
që të sulmojnë. Gjarpri të helmon, edhe ti të vdesësh nga dalë, ujku të shqyen edhe ti vdes me njëherë, ndërsa luani të glabëron ose ariu të glabëron dhe me gjithë rroba, nëse ka ngrana rroba t'i le. Edhe njerëzit kështu janë. Ka njerëz që janë aq të fuqishëm që të zhdukin nga faqa e vet. Ka njerëz që janë si punë e velprave që të mashtrojnë edhe të përdorin dhe pastaj të hedhin në plerë. Si punë e ujkut. A? Të gjitha këto metafora neve i kuptoj. Pse themi ne unë dhelpër që është. Ujka, gjarpëra. Ne nuk themi që ai u mori formën e gjarpit, apo ne nuk themi që u bë dhelpër, mori formën e dhelpërës ose luan ose ujk. Por me sjelljen, me qëndrimin e tyre, me veprat e tyre tregojnë që janë kafshëror. Dhe Pali po përpiqet na thot pikërisht këtë gjë, rrini zgjuar. Mbrojeni kishën tuaj. Mbrojeni familjen tuaj. Mbrojeni jetën. Jeni trima, jeni të fortë. Jozueu para pak javësh neve e ndam edhe këtë nga Jozueu. A nuk urdhërova unë, thot Zoti, jeni fort, je i fort dhe trim. Mos ki frikë dhe mos u thye. Sepse Zoti Perëndia yt është me ty kudo që të shkosh. Psalmi 27 vargu 1 thot, Zoti është drita ime. Nëse neve lejojmë Perëndin që të jetë drita jonë dhe shpëtimi jonë, kë do të kem frikë? Zoti është mbrojtësi i jetës sime, për kë do kem frikë? Nëse ka dritë në shpirtin tonë, djalli nuk ka dhënë, sepse preferon errësirën, preferon sulmet, preferon kaosin, zhurmën edhe zankën. Ndërsa Perëndia dëshiron dritën, dëshiron dashurinë, dëshiron mirëkuptimin, dëshiron sakrificën për njëri tjetrin, për familje. Edhe ato familje që kanë në bazën e tyre Perëndin, nuk vdesin, nuk shkatërrohen. Edhe ajo kishë që ka bazë Perëndin, ka dritë Perëndin, nuk pushon se ekzistuar. Por ama gjithashtu duhet kujtojmë që nuk mund bëhet vetë. Isaia kapitulli 41 vargu 20 thot, mos ki frikë sepse unë jam me ty, mos u tremb sepse unë jam Perëndia yt, do të forcoj. Po, do të ndihmoj, thot Zoti. Do të mbaj në të djathën time të drejtësisë. Guximi shpirtëror është një dhuratë që vjen nga besimi i fortë. Zoti gjithmonë ka thirrur njerëz që të jenë të fortë, të goditshëm për të qëndruar në të vërtetën. Një trim i krishterë nuk është ai që nuk ka frikë, por ai që nuk lejon frikën të sundojë në zemrën e tij, në shpirtin e tij, në kishën e tij. Frika është një ndjenjë guximi, është një vendim të jesh trim në Krishtin, do të thotë të qëndrosh për Krishtin edhe kur do tjera të tallur. Të falësh kur zemra kërkon hakmarrje. E keni dhënë re atë momentin ton kur neve zemrohemi, në ato momente neve vetëm të shkatërrohet. Të mbrosh të vërtetën edhe kur është e papëlqyeshme. Në radhë të parë neve duhet të zgjedhim për veten tonë fjalën e Perëndisë që të mbretërojë në zemrën tonë, na japi paqe, qetësi, që lejon fjalën e Perëndisë të jetë dritë e shpirtit tonë, se përndryshe jemi në hall të madh. Je i fortë, forca që vjen nga fryma e shenjtë. Nuk është forca fizike, por forca shpirtërore që na mban. Mos hiqni dorë që si të mbledhurit së bashku, sikurse kanë bërë disa. Asnjëherë. Familja është shumë e rëndësishme, është më e rëndësishmja se çdo gjë tjetër në jetën e një njeriu. Kisha, familja shpirtërore
është më e rëndësishmja se çdo gjë tjetër në jetën e një njeriu. Prandaj duhet të sakrifikoj, prandaj duhet të qëndroj fort. E dini pse? Sepse Perëndia na premton që të gjithmonë do të jemi me. Efesianët kapitulli 6 vargu 10 thot: në fund forcohuni në Zotin dhe në fuqinë e forcës së tij. Nuk mund të jemi të fortë pa qëndruar afër Zotit në lutje dhe në fjalë. Kur e lëm veten të largohemi nga burimi i forcës, fjala lutja, bashkësia, pra kur neve lejojmë veten të jemi të larguar nga burimi i forcës që është fjala, bashkësia së bashku, ne do të çohemi shpirtërisht. Por gjithashtu unë përmenda pak në fillim që çdo bashkëpunim, çdo gjë të jetë me dashuri, me mirëkuptim, mos lejojmë djallin që të ulet këm kryq në shtëpitë tona, në kishën tonë, sepse nuk mund quhet kishë pastaj. Gjithçka thot le të bëhet me dashuri. E para Korintësve kapitulli 1, vargjet 1 dhe 2 të kapitullit 13 thot: nëse do të flisë gjuhët e njerëzve e të angjëjve, por në qoftë se nuk kam dashuri, jam si një tingull që ushton. Pra njerëzit më të pasur sot ankohen pikërisht për këtë gjë që nuk kanë familje, nuk kanë dashurinë, nuk kanë ngrohtësi. Ndaj edhe shumë njerëz të pasur kanë vdekur vetë. Kanë vdekur në vetmi. Një besimtar mund të jetë i fortë në doktrinë, por nëse nuk ka dashuri, bëhet i ashpër dhe i ftohtë. Dashuria është fryti që bën forcën tonë të duket si e Krishtit. E keni vënë re që ka njerëz që janë nga aparenca shumë mirë, pamja jashtme, por bën shumë të ftohtë, bën shumë të vetmuar kur ata nuk kanë dashuri në familjet e tyre, në shtëpinë e tyre, nuk kanë njerëz që i duan me sinqeritet, me të vërtetë, por i duan edhe vetë ata bëhet e kuptueshme, del sheshi që ata njerëzit shoqërohen me ata njerëz vetëm sepse kanë parë. E kuptoni sa e lodhshme dhe sa e sikletshme dhe sa e dhimbshme shpirtërisht do të ishte kur njerëzit do të shoqëroheshin me ty vetëm se ti ke para. Sa shpifur do të ishte. Vigjilenca shpirtërore thot do të jesh i përgjegjshëm për tundimet, të dallosh të mirën nga e keqja, që neve e përmend. Të mbash syrin mbi Krishtin, jo mbi botë. Rrini zgjuar. Një natë, një roje sigurie por ruante një depo, por gjatë orëve të mëngjesit, ai atë kapi gjumi. Ndërkohë që vjen shefi i tij, edhe e gjen gjumë. Po ti çfarë bën? Gjumë? Jo, shef, nuk jam gjumë. Unë thot po kontrolloja brenda ëndrave, nëse ato janë të sigurta apo jo. Shumë të krishterë janë mund të bëhen si ky roja, duken si në detyrë, por në realitet po flen shpirtërisht. Prandaj dhe Pali thot, jini vigjilent, sepse armiku nuk flet. Ai pret që të zë gjumi besimin ton për të sulmuar. Ta përfunduar këtë mësim, le të mbajmë mend këtë. Jini vigjilent. Mos flini shpirtërisht. Qëndroni të patundur, mos lëkundeni në besimin tuaj. Jeni trima, mos kini frikë nga sfida. Jeni të fortë, merrni forcë nga Perëndia. Merrni forcë nga Zoti. Bëni gjithçka me dashuri, sepse dashuria e bën forcën tonë të vlefshme. Filipianët kapitulli 4:13. Gjithçka mund të bëj nëpërmjet Krishtit që më jep fuqi ose që më forcon. Ky do të jetë dhe parimi ynë. Edhe për ta mbyllur, kjo botë, realiteti është që kjo botë do të përpiqet të na lodhë, të na zëj ro, të na friksoj dhe të na dobësoj.
por fjala e Zotit na kujton se besimtari i fortë është ai që nuk dorëzohet, sepse Krishti është forca e tij. Zoti ju bekoj.